me kolegjin e kryetarëve i cili meriton dhe ka një mirënjohje të veçantë për mbijetesën e kësaj partie si një parti euroatlantike pro-perëndimore nga sulmi i furishëm, nga gjithanët, nga pushteti i vjetër dhe i ri, pa qëndresën e tyre dhe vlerave që ata mbrojnë dhe përfaqësojnë, ne nuk do të ishim sot këtu për të ndërtuar të ardhmen e kësaj partie. Degët tona janë dhe do të jenë baza në cilën do të ndërtohet puna jonë. Por tashmë, kontributi i degëve nuk do të në përkëmbet. Nuk do të na shkalohet nga deleguajt e qendrës, apo nga qendra, apo nga politikan rastësor, nga emrime fiktive që dhe unë për hirtë vërtetës kam bërë me shumicë në të kaluarën.